Mirë, më rëva Mustafë. Nesër është ditë e rëndësishme, e cila mbase do të determinoj fatin e dialogut mbi normalizimin e marrëdhënieve. Kosova dhe Serbia tani kanë një propozim të ri, për cilin duhet të deklaron, cilat janë pritjet në Bruxell lidhur me këtë propozim të delegacionit euro-amerikan. Jo vetëm fatin e dialogut, por edhe fatin edhe të raporteve të njërit shtet apo tjetrit me këto shtete kyçe evropiane, sepse mos harojmë është hera e parë që liderët kryesorë në bashkimin evropian, kancelari gjerman, presidenti francez dhe kryeministra italiane, e presin kryeministrin e Kosovës në njërën anë, ashtu edhe presidentin e Serbisë në anën tjetër. Pritjet janë të thjeshta, po apo jo, për planin i cili është dorëzuar me 21 tetor, si në Prishtinë, ashtu edhe në Beograd. Mos harojmë se po flasim për lider të cilët e kishin emisarët e tyre pjesë të ashtu quajturës peshës evropiane që vizitoi të shtunën e kaluar Prishtinën dhe Beogradin dhe që prezantoi planin e ri, ku edhe përfshihet, si që thuhet, një propozim modern evropian për themelimin asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Këto dy takime do t'jenë të shkurta, sepse janë lider që meren me çështje tjera serioze përfshirë dhe samitin dy ditor që nisë në orën 15, andaj edhe presin vetëm deklarime të qarta si nga Kosova ashtu nga Serbia sa janë të përkushtuar, a do e pranojnë planin si të tillë përfshirë dhe propozimin për asociacion, ndërsa nga Serbia do të insistohet që të konfirmohet se do zbatohet e tër marveshja për rrugën drejt normalizimit të raporteve, sepse rikujtojmë se për shkak Serbisë nuk është nënshkruar kjo marveshje dhe Serbia në disa raste e ka demonstruar se nuk do e zbatoj se cilën nga këto pika, andaj në këtë kontekst, ndaj Beogradi do tjetë kjo loj trysnije që të demonstrohet për kushtimi për zbatimin e mëtejshëm, ndërsa nga Prishtina do të kërkohet për kushtim dhe konfirmim se do të pranohet kjo plan përfshirë dhe pikën që i referohet asociacionit, edhe nëse nuk dihen detajet e këti plani, me gjitha të diplomatët e ftuar, sa i përket planit për asociacion që quhet modern dhe evropian, thuhet se është oferta më e mirë që do mund të ketë Kosova ndonjëherë. Çka do qoftë që nënkupton kjo gjë për evropianët. Faleminderit Gjeraqin.